është problematike që me të vërtet të thellohesh dhe të zhytesh në këtë oqean të madh dhe të përballesh me një bjeshk, nuk po them kodër apo mal, po me një bjeshk të madhe, margaritarësh dhe në shpejtësi të mundohesh të mbledhësh diç nga këta margaritar dhe të nxjerrësh pastaj në sipërfaqen e tokës. Prandaj thot Yahya ibn Ma'ini, duke përcjellur nga mësuesi i tij Yahya ibn Sa'id al-Qattan, i cili kishte thënë kam dalë me Abu Hanife. Kam dëgjuar dhe kam përfituar nga ai dhe betohem në Allahun e Madh se sa herë e shikoja në fytyrë Abu Hanifën, kuptoja se ky njeri ja ka frikën Allahut. Tha Sufjan ibn Ujejne, nuk e mbaj men se ka arë në Mekë ndo një herë dikush që falej më tepër, që falej më tepër. Ky është burimi i inspirimit të tyre, të lezuarit e Koranit, meditimi. Dhe, thot, kur ungrita në mëngjes të shkojnë, nga se muezini shkojnë i pari me qenë namazin për sabah, thot, e gjeta Ebu Hanifën, rahimahullah, Zotë e më shëroft, këtë një devotshëm, këtë hoqë të madhë, këtë djetar të madhë, thot, e gjeta përmbi Koran, ishte lagur me të madhe, Korani nga lotët e ti, dhe ai vazhdimisht lezon të ajetin e Allahut Azza wa Jall, i cili është në kapitullin Zumar, ku Allahu Jalla wa Ala thot bel bada lahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun. Dhe atyre ju shfaq nga Allahu ajo që as nuk e kishin paramenduar kur.